Salam aleikum, a mundet me u fal namazin në WC në rast se nuk kemi ku të falim dhe duhet me fal se na ikën? Aleikum salam. Kemi dy situata ku nuk je e burgosur aty, edhe e dyta nëse je e burgosur në atë WC. Nëse je që ke mundësi me fal ma vonë, nuk e fal WC. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndalu faljen e namazit në WC. Nuk e fal aty, fare. Pra të dhe nëse i del vakti, e fal masane. Po ti merr alternativat den maksimum, me u fal jashta WC-s. Edhe nëse e dikon mysafir ose jemi një darse, mos e kujdi, mundo. Nëse s'ka alternativ fare, atër e fal masane, kur t'i vët mundësia, kjo e pare. E dyta, nëse është lidh, armiku e ka lidh një njeri në WC, edhe kalon që aty t'lidhur një avdit, edhe di që s'ka mundësi me dal për aty, atër e fal. Pra kemi situatë të zorit edhe situatë jo të zorit. Në rastin e parë nuk ban me fal, në rastin e dytë s'ki që me ba, edhe nëse është njeri pa rroba, që ashtu falet, edhe nëse është në WC, falet. Pra, nëse është lidh edhe s'ka alternativë.